edhe me hek Albin Kurtin për qeverisë. Nuk ka asnjë mundësi me kriju një qeveri 3 lëvizjave të vendosur. Prandaj, sot kam vendosur që t'jap dorëheqje nga pozita e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës. Unë sot largohem nga detyra e kryetarit PDK-s me mirënjohje dhe me krenari. E ka thënë presidenti Thaçi i pari në një kontekst shumë më të vështirë, kjo nuk është lam të mirë, por është vetëm mirupafshim. Por një gjë që me pas short, mos me pas një spekulim, unë këtu vazhdoj me qenë, edhe zyrët këtu i kam, edhe punën këtu e bëj, edhe angazhimin e kam mi fitu zgjedhjet. Ky vendim nuk është as i momentit, e as nuk lidhet vetëm me zhvillimet e fundit. Është reflektim më i gjatë i imi mbi atë se çka i duhet Partisë Demokratike të Kosovës në fazën e ardhshme. Kosova po kalon një periudhë të sfidave, të stagnimit dhe të mungesës së drejtimit. Dhe pikërisht tani vendi ynë ka nevojë për shërbim të sinqert, për bashkim dhe për vizion. Vetëm PDK mund ta ofrojë këtë ndryshim me maturi, me përvojë dhe me vizion të qartë për të ardhmen. Partia Demokratike e Kosovës është partia e njerëzve të mirë atëtar. Ka shumë energji, shumë dije, shumë zemra që rrohin fuqishëm për Kosovën. Kjo është forca e vërtetë e kësaj partie, kjo është arsyeja pse unë besoj në të ardhmen e saj. Zoti Thaçi e zoti Veseli as nuk janë përzi, as nuk përzihen në udhëheqjen e as në vendimet e Partisë Demokratike të Kosovës. Këto kanë qenë gjithmonë deklarata dashakësia, me thonë drejtën, kështu që jo, nuk kam pasur diskutime me ta, sepse dhe ka qenë shumë e vështirë që t'i shohim e t'i kontaktojmë, se dini që ka 2 vite që janë me restriksione të rënda, dhe unë nuk po më rrit që t'i vizitoj për shkak të këtyne limiteve më shumë se 3-4 herë në vjet. Por ne njohim pas mirë njëri tjetrin, kam qenë në kryetar edhe i zotit Thaçi edhe i zotit Veseli për kohë të gjatë, kemi bashkëpunuar shumë dhe nuk besoj ose shpresoj që s'kam i befasu ky vendim. Dhe jam i bindur që edhe sot kur e marrin vesh këtë vendim, ata e dinë që ky është vendimi i duhur, siç e kanë marrë gjitha vendimet. Unë konsideroj të duhura për Partinë Demokratike të Kosovës gjithmonë, veçanërisht kur jam kryetar. Për sa i përket çështjes së seancës për mandatorin Konjufca, kërkesa ime ka qenë që ata të nesërmën ta ftojnë seancën, sepse sikur ta kishin ftuar nesërmën, sikur ta ftojnë nesër, si ta ftojnë me 19 kur kanë afatin e fundit, rezultati dihet, ka me dështu. Dhe rrjedhimisht ne po shkojmë drejt zgjedhjeve. Sa më herët që t'ishin bërë zgjedhjet kishme qenë më mirë, por kjo të pastaj mbetet çështja e afateve kushtetuese. Nuk ka pasur kontakte, nuk ka pasur kërkesa, unë besoj që po dihet botërisht që ata kanë marrë vetëm për me zvarrit kohë në funksion të balotazhit, me kriju një mjegull kinse e kemi një shans, por që realisht ata e dinë që s'kan asnjë shans me bo Konjufcën kryeminist. Zoti Bekov, Partinë Demokratike të Kosovës, zoti Bekov, Republikën e Kosovës.